shoqërimet në vazhdim janë bërë në bashkëpunim me zyrtarët e policisë së Kosovës. Personat e paraqitur në këtë pamje janë plotësisht të pafajshëm, përderisa të dëshmohet e kundërta me vendim të plotfuqishëm të organeve të drejtësisë. Kemi marrë një informacje në shtatin Zahaq. Dy persona kanë tentu me hynë depot edhe me bo një vjedhje. Jemi nisëm në drejtim të shofim se s'ka në pytje. Bashkë na imo vjedh. Me vjedh është thonë? Po. Kemi mrinë vend gjarës të në lokacionin ku a paraqit vjedhja. Këtu bëhet fjalë për dy persona që kanë tentu të hynë edhe të vjedhin disa gjërat të metalit si duket. Sigurimi ka rritë që të ndaloj personat e dyshimt. Ne kemi kontaktu me sigurimin si dhe me personat e dyshuar. Të dy personat e dyshimt i kemi arrestu dhe i kemë shoqëru për në stacionin policor të PS. Pasi kemë mbrinë stacion policor, kemë bo intervistimin e personat të dyshimt dhe personat të dyshimt kanë pranu që kanë tentu të hynë të vjedhin gjëra metalit. Këtë vepër ata e kanë shkaktu edhe maheret, pra pranojnë që e kanë bo edhe disa herën të kalumen. Pra kemi të bojmë me persona që janë recidivistat veprat të ndryshme të vjedhjes. Ne pas intervistimit kemi kontaktu me prokurorin e shtetit, kujdestar, dhe me urdhën ti dy personat e dyshuar janë në mbajtje policore. Për veprën e tentim vjedhjes që kanë shkaktu, si dhe veprat e më hershme që i kanë pranu që i kanë bërë vjedhje të ndryshme.